U bë shumë kohë pa folur. Nuk e gjeta guximin asnjë ditë të telefonoja. Të fala me veten, por nuk munda t'ja falja vetes. E di, të desha shumë. Aq shumë sa isha e gatshme për çdo gjë, sepse ashtu më thoshte zemra. Ashtu të ndjeja. Shumë fort dhe shumë pastër, por asnjëherë mjaftueshëm. Më fal që s'po i mbaj dot lotët, por më ka marrë malli. Më ka marrë malli shumë. Të mendoj çdo ditë, gjithë kohës, në çdo moment. Të mendoj, por nuk të shkruaj. Ndoshta edhe ti më ke dashur, por nuk mjaftoi të mos më lëndoje. Nuk mjaftoi të mos më largoje. Unë nuk kërkova kurrë asgjë prej teje, veç se pak dashuri. Por egoja jote ishte shumë e fortë. Ishte më e fortë se çdo gjë, më e fortë se një ditë e lumtur për mua. Por unë sërish isha aty. Sërish vrapoja pas teje, sërish të bezdisja, sërish të nisja romane, sepse thjesht nuk mund të isha pa ty. Ishe pjesë e imja. Kisha xhama të thyer brenda në kraharor. Mezi mbushesha me fry. Më digjnin syt. Akoma i ndij që palla të rënda, por jo pse qava tani. Por sepse dhimbja peshon kaq shumë si për tyre. Po, të dua akoma. Je akoma pjesë e imja. Sa to mundohem të të largoj apo ti mbush mendjen vetes që nuk je për mua, ti je akoma brenda meje. Jeton me mua çdo ditë, e unë me ty çdo ditë, pa u parë, pa u dëgjuar, por duke u dashur.